Tragedia e autobuzit në Siegen të Gjermanisë, ku një grua me origjinë gjermane sulmoi me thik udhëtare duke plagosur 6 vet, mund të kishte marrë për masa edhe më të rënda, po të mos ishte për ndërhyrjen e disa grave shqiptare që ndodheshin në automjet. Pas asaj që ndodhi në Solingen dhe asaj çfarë diskutohet për thikat dhe kriminalet me origjinë të huaj, më duhet të them shumë qartë se çfarë ndodhi në autobusin që po qarkullonte drejt Siegenit, sepse gjërat nuk janë barë dhe zi, deklaroi kryetari i bashkisë së këtij qyteti, Stefan Meus. Ai tha se gra me origjinë shqiptare kanë ndërhyrë dhe kanë ndaluar sulmuesen, duke shmangur kështu një bilanc akoma edhe më të thellë të prekurish nga gjesti i saj. Dy prej të lënduarve në atë incident janë aktualisht në gjendje kritike për jetën. Deutsche Welle thotë se bisedoi me njërën prej grave shqiptare, emrat e të cilave për momentin nuk janë bërë publike. Ajo Rofeu se ka qenë bashkë me 4 fëmijë duke shkuar në fest në qytetin Siegen. Ishim në autobus dhe po kalonim shumë mirë, kur papritur dëgjuam një ulërim. Njëra nga gratë e tjera shqiptare u ngrit dhe i kapi thikën me duar autores, ndërsa tjetra e rrëzoi. Unë i tërhoqa çantën dhe së bashku e shtrim në tokë. E mbajtëm të mbërthyer derisa erdhi policia, tregoi ajo. Shqiptarja që ndaloi thikën me dorë mori një plagë të madhe dhe u trajtua në spital. Gjendja e saj shëndetësore është e mirë, por që të treja kanë përjetuar një shok shumë të fortë. Kryetari i bashkisë i falenderoi për guximin e treguar dhe për faktin që me siguri kanë shpëtuar edhe shumë të tjerë që mund të kishin rënë viktima të këtij sulmi.